Tensionet shpërthyen mbrëmjes së dielës në Minneapolis, ku dhjetëra protestues u mblodhen jashtë hotelit në qendër të qytetit në shenjë revolte ndaj vrasjes së 37 vjeçarit Alex Preti. Situata doli shpejt jashtë kontrollit, me protestues që thyen dritaret e godinës dhe lyen muret me bojë të kuqe, ndërsa policia u detyrua të ndërhyjë për të parandaluar përshkallëzimet e dhunës. Protesta në Minneapolis ishte pjesa e një valë reagimesh më të gjëra në disa qytete të SBA-ve, ku qytetarët kanë dalë në rrugë dhe kërkuan transparencë dhe përgjegjësi lidhur me përdorimin e forcës nga agjentët federal. Ngjarja ndodhi vetëm një ditë pasi Preti u qellua për vdekje gjatë një operacioni të zbatimit të ligjit për emigracionin. Sipas autoriteteve federale, oficerët kanë deklaruar se Preti ju afrua i armatosur në një pistolet gjysmë automatike, duke i bërë ata të ndiheshin të rrezikuar. Sekretaria e Sigurisë Kombëtare theksoi se agjentët vepruan në kushte të vetmbrojtjes, duke pretenduar se viktima kishte rezistuar ndaj ndalimit. Megjithatë, versioni zyrtar është vënë në dyshim pas publikimit të një videoje që sipas mediave amerikane tregon momente kur Preti çarmatoset nga oficerët përpara se të dëgjoheshin të shtënat. Policia e Minneapolis konfirmoi se 37 vjeçari nuk kishte precedent penal dhe se ishte posedues i rishëm i armës me leje të vlefshme. Reagim pati dhe nga presidenti Donald Trump, i cili deklaroi se nuk i mbështet të shtënat, por u shpreh se prania e armëve në protesta përbën një rrezik serioz për oficerët. Ndërkohë, hetime për zbardhjen e plotë të rrethanave për ngjarjen vijojnë, ndërsa autoritetet përballen me presion në rritje për të sqaruar përgjegjësi dhe për të qetësuar situatën në terren.